Viti i parë akademik për studentët e rinj nuk do të filloj me një tëtor, shkaku i vonesës së mbajtjes së testit të maturës. Më 21 shtator është hapur konkursi për pranimin e studentëve të rinj në studimin themelor bachelor për vitin akademik 2020-2021 nëpër universitetet publike. Pavarësisht kësaj, Rektorati Universitetit të Prishtinës Hasan Prishtina ka bërë të ditur se janë bërë të gjitha përgatitjet për vitet të tjera. Viti akademik vetëm për vitet e para do të filloj me vonesë. Pavarësisht nga kjo, UPJ është angazhuar që semestri për këta student të jetë i plot, si dhe mos të ketë dëmtime në rrjedhën normale të procesit mësimor. E studentët të cilët aplikuan për të bërë pjesë e Universitetit të Prishtinës nuk kanë informacione rreth fillimit të studimeve. Liburn Ajvazi nga Podujeva, i cili dorëzoi dokumentet për të regjistruar në fakultetin juridik, thotë se nuk ka informacione se si do të filloj viti i parë. Normal do të me pas suksesin me sukses 5.0, do mundë ki e ma shumë mundë si mu registru, edhe gjithë të njëftimi këtu kopjet gjitha që do të... A u njëtë distanca? Po, distanca shumë mirë, edhe në zënësit ishin të vedishëm. Për vitin e por them drejten nuk dihet, për neve ende, po për këta tjerë besoj që me një të dur, kanë thonë që hapët. Edhe studentët e tjera, Fjolla Shkodra e Kosovare Shkodra, thonë se nuk kanë informacione për fillimin e vitit të ri akademik. Ato pa aplikojnë në fakultetin ekonomik. Në ekonomik zdrejtimi jo edhe shumë, a në poshtë juridik, po. Një marë informacione të bëshme se qysh do tjetë këtë vetë shkaku i pandemisë? Jo edhe shumë, jo. E që na kanë të regu paka shumë që ti si komu mojtë me tritin edhe... E tjene këto? Po, po, këto. Në ekonomik. Po. Edhe që që shkojnë gjenë gjemë rënda sërëm, këtë distanca kësh pas Kalablak? Po, Kalablak kësh pas edhe distanca nuk u mojke shumë. Ndërsa Vlera Zeynullau thot se informacionit rrëth fillimit të fakultetit i ka marrë nga rjetët sociale. Menajment dhe informatik. Kena pas informata për shkak se janë postu krejt në rjetët sociale, kështë që nuk ka pas asë një problem. Konkursi për pranimin e studentëve të rinj është hapur më 21 shtator. Konkursi për pranimin e studentëve për universitetet publike mbetet i hapur deri më 30 shtator dhe provimi pranues në shumicën e njësive akademike do të mbahet në fillim të tëtorit.